Një pyetje, Faton. Urdhra? Ty të njoftoi dikush? Po. Hajde, Faton, se Ja, po bëhet jo. kjo apo e pe rastësisht? Ajo ka qenë rastësi që unë jam ndodhur në Prishtinë atë ditë, jam shku me prindët e mi edhe me motrën tem. Kemi qenë duke shku musafir te Tahir Gecaj. Tahir Gecaj është dënu me 12 vite burg, ka qenë sekretar krajinor, jo, sekretar i Lidhjes Komuniste të Kosovës për informim, një farë mënyre ministri Dhe kur i informacion. takove edhe miqtë e organizatës politike, filluat bisedonit mbrenda protestës, si me e kthy protestën tash në protestë për Republikën. Për Republikë, ashtu. Edhe e kemi fillu me bisedu me tjerët. Nuk ka pasë mbështetje, jo, vetëm kushte. Kjo ka qenë, ka pas njerëz që kanë thonë vetëm kushte. Ajo që kem arrit me bo, është një, e kom lexu para ca kohë që e ka përmend dikush, e kemi arrit me parolën që kanë brorit shumica njerëzve aty, drejtësi, barazi. Po nuk ka pas kushte për me, do të thonë, nuk ka pas gatishmëri për Me u përmend kërkesa, për Republika. kërkesa politike. Thjesht kërkesa ka qenë kushte, aq nuk. Ka pas ndaj broritje aty këtu, jo shok nga burgu, jo poshtë borgjezia kuqe, të cilat i kam lexu, nuk i kam dëgju. Unë mund të them që s'kam, përveç kushte nuk kam dëgju asgjë. Qartë. Pra, nuk ja kemi arrit përveç kësaj parole drejtësi, barazi, po jo më shumë. Që vendimi ynë si udhëheqje për komunistës ka qenë më herët, në fund vitit 80, që mi shfrytzu momentet e tilla për me shtru kërkesën për Për Republikë. Republikë, qartë, po. Po ne kemi përgatit për 2 vite një teren për kërkesën për Çfarë Republikë. ndodhi pastaj? Vazhdoi marshi në për qytet? Vazhdoi marshi në për qytet, kalum pranë komitetit krajinor, Krajinor, po. Arritëm deri tek rruga që nga njëra anë shkohet tek menza e studentëve dhe në anën tjetër shkohet për Fushë Kosovë, sepse tash nuk po e di si kanë emrin aty. Tash në kujtesën time është që aty ka qenë një kordon i policisë. Te katedralja sot është fjala. Jo, është mas kthesës është. Okej, po. Po nuk jam i sigurt sepse është tash më është ngatru.